Mirdita, të nderuar ndjekës të programit, ju paraqesim sot emisionin Dua të flas. Në emision kemi të ftuar një stewardes të kompanisë aerore të shtetit ton. Ajo do na rrëfej eksperiencen e saj gjatë fluturimit. Ta ndjekim. Së pari herë faleminderit që më keni ftuar në emisionin dhe së dyti. Ju përshëndes, ju dhe fansat tuaj. Unë jam me profesion stewardes, por shkollën e kam mbaruar për motër medicinale. Jam me moshës 26 vjeçare dhe punoj në kompaninë aerore. Shkollën e mbarova për motër medicinale, por duke parë se çfarë bëhej në qendrat shëndetësore që s'kishte ligj as rregull, vendosa ta braktisi profesionin tim dhe si alternativ konkurova për stewardes. Më morë në intervist për pun dhe fitova në konkursin ku dhe me njëher mora ftesen për pun. Unë s'ju kalzova një sekretin tim që fluturimi i kam frikë shumë, por nga që mbare edhe armja ime, u bëra zemërgur dhe vendosa që friken ta lë pas. Ditën e parë të punës e pata një relacion të gjatë vendi. Ishte vendi New York, sikur dikush të ma ketë ba me qëllim. Me thënë të drejten, drillesha e tërën dhe sigurisht që isha e skuqur në fytyr dhe dalohesha se e shihja veten në pasqyr. Por që dhe bëhet edhe ma keq, u kujdes një turbulencë aerore që më shtini dy këmbët në një këpuc. Kur u rregullu fluturimi, vendosa të qetësohesha, por një kolege e kishte vrej që isha friksu dhe mu afru. Kolege, mos e trego friken se frikohen pasagjeret. I them s'kam që u bëj pasagjerve, se mua më ka dal ujin nga poshtë, beson ti apo jo. U qesh me za dhe me thot, ik në rohu se edhe on titet e para isha po në këtë gjendje që jeti sot. Mu deshte veshit tjera se i kisha ba ujtë e poshtmet nga frika. Mirë po ditët kalonin dhe ka edhe qastet e bukura, ku një dit një vajzë kishte shumë frikë dhe u afrova dhe me busin time e qesova dhe i kaloi frika pothuajse krejtësisht. Dhe kur doli me falenderoj dhe me tha që mos të ishe ti, zdi si do kaloja atë fluturim. Ishte dikun pas disa muajve në një fluturim të gjatë dhe ishte një ulltar që njihej nga ne se shpesh ulltonte në atë relacion. Mbajnë shpesh hajgare me te e aj me ne dhe kështu na kalon koha. Dhe një ditë tek sa hyrim brenda, me thot që sot si jam mirë, kujdesu pak për mua. Unë e mendova që me të vërtet nuk ishte mirë, e ndoshta duhet kujdesje pak më shumë ndaj ti. Ishte mbi 50 vjeç dhe dukej zotri në të gjitha aspektet. Duke shumë i ri se kishte vite. Pas 10 minutave e fluturimit ma bën me dorë të shkoj tek aj ku ishte i ulur dhe unë shkova me mendimin që don të kërkoj ndonjë ndihmë. Hej, them, si dukej, a je mirë? Jo, s'jam mirë, as pak, me thot. Dhe merë të frym thell. I them, a të them mjekut të linjes, po kush është me pyti?
sot është një mjeke që është gati të dalë në pension. Jo, mos e thirë se nëse mundet dikush me më shëru, ajo jeti e asnjë tjetër. Po i them, ma merë dorën, ma qonë të zemra ti dhe me pyt, a i ndëgjon të rahurat që s'janë të regullta, dhe merë të frym thellë që mos t'ja daloja. S'po e vrej, diçka i them, por ma mirë po thiri mjeken, jo, tha, mos e thirë se do bëhë mirë e di unë që do me dihmosh dhe ma qoj dorën tek vegla që ishte i forë si guri. E largova me njëherë dhe e veshtrova, po kjo qështë i them, nëse donë që pasazjeri të dali i lumtur, duhet të kujdesesh, e nëse s'donë, bën çfarë të duash. Si ishte hera par e tia që me përcilte ka do që shkoja me shikimin e ti të but dhe tërhejs. I them s'jen kë shumë keq, por mbasi nuk e don atë mjeken e moshuar, do kujdesem kur të mbaroj fluturimi të gjenjë mjeke tjetër. Deri atëherë, ki durim. Nuk e di a u qesu, por e di që me tha, mirë, unë kam besim në fjallën tënde. Edhe gjatë fluturimi shkoja nga njëherë dhe e pyesja se a e mirë, dërsa ai me thoshte që vegla e ti po e pengon të flinte. Ani se ke kokur të dilesh, flinj. Baroj edhe flotonimi dhe ne si që dihet dalim kur të regulojmë të gjitha brenda avionit dhe atëherë dalim. Kur dola ishte jashtë dhe qëndronte në këmbë tek dalja e pasagjerve. Po ti them çfarë bën akoma këtu, po unë jam në pritje që ti të më gjesh një mjeke tjetër. Po unë kam bërë shaka i them, ku ta gjej mjeken tani në këto orë të vona. Po edhe unë e di, por desha të bëj shaka edhe unë, por do vish me mua të pim nga një lëng freskus. Po duhet të shkoj të pushoj se kam fluturimin nesër në ora 10. A u, dhere atëherë ne mund të ndërtojmë një hotel, janë plot 12 orë. E kuptoja se çfarë don, por edhe unë sishte që zdoja të njëjtën gjë, por zdija çfarë të bëja. Mirë them, po vi për një gjysmë ore e pastaj po iki. Hyna në makinë dhe u nisme dhe ai u ndalu te një hotel. Dhe kur arriti, dolën shërbimi dhe ja morën makinën, ja parkuan dhe ja japin qelsin e dhomës. I them me të qeshur, si e pat me fjallën, dhe tani po na del që ke rezervu një dhomë në hotel. Jo, tha, ky është hoteli im, e s'kam rezervu, por ky qels është i katit të parë, se atë e kam për vete, e aty kam edhe pije edhe ushqim edhe fjetje, kur të dua unë. Dërsa ti hajde mos ki nga unë si kletë se atë qfar e them, e bëj e pastaj si të rjedhin gjerat. Mandin të vetja që sonte sto dilja pa marë diçka të forë që pash në avion. Atëherë vendosa mos të zjasi shumë, mos të humbi kohë. Çfarë ka për të bërë le të bëhet, me njëherë, mos të rri si në ferra. Sa po qelë me deren, unë u lirova nga ato që ishin të tepërta dhe u afrova afer dhe e mora në duar. U befasun nga veprimi im, por e pranoj lojen time dhe nisi veprimet edhe ajë. Mu i them s'me prite se kam kuptu që je i qëndrushëm, por unë jo.
ishte vendi ideal, me të gjitha kushtet çfarë duhej, dhe e drejtova të hyrja dhe ja lasht të vepronte vetë si të ketë stilin e punës. Nisi të punonte lehtë dhe nuk mërzitej, por as unë nuk mërzitesha. Për kundrazi, po luaja nga mendet se isha në kulmin e lumturisë. Të lutem i them, kalo në shpesin tjetër se s'po mund të duroj, dua ta ndjej tër forcen e shpesis. Mirë tha si të dush dhe nisi shpesin maramense, sa që mendova që do me luajnë e shtrat nga vendi. Me të vërtet ishte i qëndrushëm, se unë u lirova disa herë, brenda a asaj kohë, dërsa akoma qëndronte me shpesin maramense. Zdia kishte njëri afer, por po të kishte me siguri do ketë ikur nga britmat e mija. Dhe kur mbaruam e pyta se a ka njëri afer. Jo, s'ka në këtë katë, as njëri, por nga kati i katërt e sipër ka njerëz. U qesovam bas disa kohësh, dhe qëndrova edhe pak e desha të largohem. Po ketu fjetje sa të duash, më thot. Jo, i them se kam dhomen e hotelit dhe atje kam të gjitha veglat e mija të punës. Unë nisme se më qoj deri tek vendi ku kisha dhomen time. Shpesh shkoj në atë vend se më pëlqeu që në punën dhe takimin e parë. Tani unë kam ma tërgime, por këtu po e përfundoj se mjaft vajti dhe ora. Shiqus të nderuar, ky ishte tregimi i stewardesës dhe ne e përshëndesim, ndërsa juve ju themi natën e mirë dhe takohemi në emisionin e radhës. Faleminderit që qëndroni me ne.